Përshëndetje shikues të dashur, mirë se po takohemi në episodin e fundit të podcastit për të drejtat pronësore këtu në Telegrafi. Çështjet pronësore vazhdojnë të jenë një ndër temat më të ndërlikuara dhe më të ndjeshme në sistemin gjyqësor të Kosovës, kur bëhet fjalë për trashëgimin dhe të drejtat e grave. Kam kënaqësinë që në këtë episod të fundit mysafir ta kem gjyqtarin e Gjykatës Supreme, zotrin Zenel Leko. Zotri Leko, mirë se ke ardhur. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. E përmenda që çështjet e trashëgimisë dhe pronësore vazhdojnë të jenë të ndërlikuara nga perspektiva e Gjykatës Supreme, si po evoluon procesi i trajtimit të këtyre rasteve. Po, faleminderit. Pra, Gjykata Supreme është gjykata e shkollës së tretë, pra gjykata më e lartë, e cila merret me trajtimin e pothuajse shumë rasteve dhe në kuadër të tyre janë edhe çështjet pronësore. Çështjet pronësore janë çështje të ndërlikuara, çështje vërteta, ajo shihet nga praktika gjyqësore. Mirë po, gjykatat kanë shihet që janë të trajtuar më me seriozitet këto çështje, por sidoqë të jetë këto janë ndër rastet më të komplikuara, dhe pse janë më të komplikuara është fakti që shpesh herë pra vendosja e tyre komplikohet për shkak të mungesës së dhënave kadastrale, sepse dihet që gjatë luftës ato janë dërguar në Serbi dhe kështu që pastaj paraqitet si problem edhe në vendimore për gjyqtarët përgjithësi. Pastaj rrethona shoqërore, ndryshimi i legjislacionit shpesht, pra marr parasysh historikun në përcën ka kalu Kosova, një kohë pra ka pas edhe dispozita ligjore përkatësisht ligje që kanë qenë diskriminuese, kanë ndalu transaksionet mes qytetarëve serbë dhe qytetarëve shqiptarë, dhe në këtë rast pra këto kanë ndikuar që të ketë komplikime të raporte dhe rrjedhimisht ato të vinë gjykat, pastaj edhe epilogu të jetë këgja i vështirë. A e shihni që është duke shkuar më shumë ndoshta si trend pozitiv trajtimi këtyre rasteve nga të gjitha gjykatat në Kosovë? Po, vret që është një qasje më pozitive në kuptimin edhe trajtimit më shpejt të në raste, dhe kjo ka ndikuar pra edhe Këshillit Gjyqësor përmes strategjive që i ka hartu, që i ka dhënë përparësi, pra ka kërkuar nga gjyqtarët e gjitha gjykatave që të jepet përparësi çështjeve pronësore, pra të mirë, po përkundër kësaj strategjive qasjes pozitive në kuptimin e dhënies përparësisë këtyre rasteve, sfidë është për gjyqësorin edhe ngarkimi me numër të madh të lëndëve, natyra tjera. Për shembull, kemi shumë konteste 5 vitet e fundit që gjykatat pra përballen me fluks të madh të lëndëve që vijnë nga raporte të tjera, në këtë rast nga kontestet e punës që derivojnë nga kontratat kolektive dhe vendimet e qeverisë, ku kanë të bëjnë me çështjen e diferencave në paga ose beneficione të tjera, dhe në këtë rast gjykatat kanë për obligim që këto raste të trajtojnë për shkak se natyra e tyre është që kanë përparësi në raport me raste të tjera. Pra edhe kjo ndikon që të ngarkohen gjykatat me lëndë dhe rrjedhimisht ndikon edhe në çështjet pronësore. Zotri Leko, gjatë këtij cikli të podcastave që kemi realizuar këtu në Telegrafi, është përmend shpesh herë që zvarritja e trajtimit të këtyre lëndëve nëpër gjykata u shkakton probleme qytetarëve, edhe që një lëndë në këtë rast, një kontekst pronësor, mundet me zgjat 8 deri në 10 vite. Si e shihni ju këtë proces, edhe ndoshta sa është maksimumi ose minimumi i viteve që merr Gjykata Supreme me trajtu një rast të tillë? E thash pra për disa nga faktorë që ndikojnë që në zvarritjen të raste, por sipas një studimi që është bërë, pra çështjet pronësore kanë kozgjate kogja shumë nëpër gjykata, po mesatare dikon 5 vite, pra shumë, dhe po punohen këtë drejtim që zvogëlohet kjo kozgjatja e trajtimit të këtyre raste, përkatësisht kemi vendosje të tillë që të jemi edhe brenda standardeve edhe të siç kërkohen edhe nga Gjykata Evropiane për Drejtat e Njerëzit, në disa raste pra që edhe ka vendimore kur gjykatat vënohen trajtimin e rasteve, realisht edhe Gjykata Kushtetuese e vendit tonë ka disa raste që ka trajtuar, përkatësisht ka konstatuar se gjykatat e rregulla kanë bërë shkeljen në kuptimin e trajtimit të këtyre raste pronësore, përkatësisht vënesa. Pra e përmena faktorët që ndikojnë zvarritjen e këtyre rasteve. Një nga faktorët tjerë të shumë rëndësishëm është mungesa e komunikimit, përkatësisht problemet me komunikim me Serbinë, sepse dihet pra është shkput raporti me ta dhe komunikimi pra është i pamundur, dhe realisht këto raste nuk munden më trajtuar në gjykatë, jo për falën e gjykatës, por për shkak të mungesave
procedurale, sepse ligji kërkon e përcakton edhe mënyrën se si komunikohet me palën procedurë, në rast se ka ndonjë pengesë, atëherë nuk mundet gjyqtari me vazhdu me procesin dhe i bie që duhet me ndërprej ose me pushu gjykimin. Po. Çështja tjetër është mungesa e dhënave kadastrale. Është goxha, pra kemi shumë konteste pronësore që provë vendimtare për një vërtetuar një fakt shumë të rëndësishëm në një çështje është dhënat kadastrale. Dhe dihet që gjatë luftës ato janë marrë dhe nuk është që janë kthyer në mënyrë zyrtarisht që me pas mundësi edhe gjykatat me përdor. Pra kur mungohet historiati i pronës, është problem pastaj u vendos nga gjyqtari dhe rrjedhimisht i bën që të ketë edhe vonesa pra në këtë aspekt. Pastaj është çështjet pronësore janë çështje më ndërlikuara, dihet kërkojnë profesionalizëm më të shtuar. Edhe për me pas me qenë më efikas në kuptimin më kryell më shpejt është çështja edhe e përfaqësimit nga avokat, pra që me qenë më profesional dhe rrjedhimisht me lloj epilog sa më. Sepse është shumë e rëndësishme për me ndihmu gjykatës edhe çështja e përfaqësimit nga avokat. Po, cilat janë ndoshta ato llojet më të shpeshta të konteksteve pronësore që trajtohen prej gjykatës supreme? Po ka konteste pronësore ka natyra ndryshme, duke filluar prej atyre që kanë bëjmë me anulim të kontratave, çështjet e pronësisë nga trashëgimia, nga pasuria e përbashkët e bashkëtorëve dhe çështje tjera, një nga çështjet që kanë ndikuar ndoshta që kemi jo praktikë unike në vendosje për disa raste pronësore, ka qenë situata kur ligji që ka hinë fuqi në vitin 1980 për ligj për marrjen themelore pronësore juridike, ka paraqur një dispozit atë që përkatësisht në 29 ka paraqur që ndalohet fitimi i pronësisë pronë shoqërore me parashkrim fitues. Që ky ndryshim është bën në atë vitin 1996, është thjeka e dispozit. Pastaj kjo ka derivuar në praktikë që të kemi praktikë jo unike mes gjykatës sa përket trajtimit të kësaj dispozite, pra a vlen çështja e fitimit pronësisë me parashkrim fitues në pronë shoqërore apo jo. Edhe ka ndikuar që të ketë disa raste në për gjykata, pra edhe vendimore ka qenë ndryshme mes gjykatave shkollës së parë dhe shkollës së dytë. Gjykata supreme tash pra në fund përkatësisht në tetor të këtij viti e ka dalë me një mendim juridik për këtë çështje dhe ka konstatuar, pra ja ka sqaruar gjykata dhe gjithë profesionistëve që merren me këtë lëmi që nuk mund të fitohet pronësia në pronë shoqërore përmes parashkrimit fitues. Pra ka konstatuar që nuk vlen ndryshimi që është bë në vitin 1996. Dhe kjo ndikon tash që gjykatat e shkollës së parë dhe shkollës së dytë ta kenë më të qartë këtë çështje dhe rrjedhimisht kemi një praktikë unike, sepse ndërtimi i praktikave unike është shumë e rëndësishme për sigurinë e qytetarëve, kur ata i drejtohen gjykatës për realizimin e drejtave të tyre, sepse nëse kemi vendimorre të ndryshme për një çështje që mbështeten rrethona të njëjta faktike juridike, atëherë është problem edhe për qytetarët, sepse krijohet një pabarazisje për këtë vendimorrës. Tashmë kjo është qartësuar dhe besoj që ka ndikuar pozitivisht në praktikën gjyqësore. Përmendëm më herët që gjykatat e tjera ndodh që të kenë ndoshta gabime, mos të quaj ashtu, po lëshime gjatë marrjes së vendimeve, cilat janë ato gabimet ose lëshimet më të mëdha që ju i vrini si gjykat kur ju vin lanë prej gjykatave tjera? Po, thashë në fillim gjykata supreme si gjykat e shkollës së tretë, po ka jurisdiksion për me vendos, por ka të kufizuar në aspektin e vlerës kontestit. Pra, për me ardhur në rast pronësor në gjykatën supreme, do të ta ketë vlerën e kontestit mbi 3.000. Ndërsa ato që janë nën 3.000 euro, ata nuk vinë gjykatën supreme, por këto që vinë dhe nga praktika që e kam si gjyqtar, vërejt se kemi raste që gjykata supreme i kthen në rivendosje, dhe kënë ndikon pastaj edhe në zvarritjen e këtyre çështjeve, kryesisht për çështjen e shkeljeve procedurale, mos pra mungesa e vlerësimit provave, pra e përmenda më herët kur mungohen ato provat kryesore për vërtetimin e fakteve vendimtare, kur nuk jepen arsye për faktet vendimtare në një raste, atëherë i bën që ka shkelje procedurale dhe nuk mundet me vazhdu matutje me rastin. Pastaj kemi edhe shkeljen e të drejtës materiale, që i bën që gjykata e shkollës së parë ose shkollës së dytë nuk kanë dhënë vlerësim duhur në raport ose kanë bërë interpretim të gabuar drejtës materiale dhe rrjedhimisht epilogu që ka marrë një rast është nuk mundet me qëndru në atë mënyrë dhe i bën që duhet me kthyer në rivendosje. Por kemi raste kur ne si gjykat nuk e kthejmë rastin në rivendosje, por e shohim që shkolla e parë dhe shkolla e dytë nuk kanë bërë shkelje
i kanë vërtetu drejt gjendën faktike, por se kanë apliku gabimisht drejt material. Në këtë rast ne bëm vlerësim si Gjykata Supreme në raport me një çështje, por nuk e kthejmë rastin në rivendosje. Zotri Leku, po ndalemi pak tek të drejtat e grave në trashëgimi edhe realizimi i tyre, a përshini raste pozitive në këtë aspekt edhe a ka rritje të numrit të rasteve kur gratë vinë në gjykatë dhe kërkon të drejtat e tyre? Po, është një temë goxha e ndihshme, pra kur kemi të bëjmë me çështjen e paraqitjes së rasteve nga ana e grave në gjykatë, por kur ka të bëjmë me shkeljen e drejtës tyre, sa për këtë çështje e pronësuar, kjo vjen në shprehje kryesisht në çështjet e trashëgimisë dhe në rastet e ndarjes së pasurisë së përbashkët bashkëore. Vret një trend pozitiv sa i përket paraqitjes së rasteve nga pra është 9 desember kur gratë paraqiten dhe kërkojnë drejtat e tyre që derivojnë nga trashëgimia ose pasuria e përbashkët e bashkëorëve. Kemi raste të tilla, personalisht kam pas raste të tilla kur kam punu, dhe kemi pas kryesisht sfidat me të cilat përballen pra gratë në këtë rast janë çështja e përjashtimit nga trashëgimia. Pra kur vdes një person, hapet trashëgimia dhe pasuria e tij kalon te trashëgimtarët. Dhe kemi raste kur hapet trashëgimia, por nuk lajmërohet motra ose kryesisht ka të bëjë me gratë, trashëgimtarë të tjerë dhe i bën që shqyrtohet trashëgimia pa u përfshirë ai person duke u përjashtuar. Kjo është madje është edhe vepër penale, përjashtimi i trashëgimtarit nga trashëgimia, por kemi raste tash nëse çaj person është përjashtuar nga trashëgimia, për me realizu drejtën e tij, atëherë do të më drejtu gjykatës me padi për vërtetimin e pronësisë nga baza e trashëgimisë. Sa mundet mu dënu një person, faqe për ndërprej, sa mundet mu dënu një person që e përjashton nga trashëgimia në këtë rast personat e tjerë të familjes? Po, ç'është e vërtetë është një fushë e drejtës penale që nuk punojnë atë lami, po unë e di që është vepër penale, po në raport me lartësinë nuk mund të them sa është lartësia, por mundet me qenë mbi një vit, lartësia dënimit, po saktësisht nuk e di sepse është e paraponë edhe me kodin penal, po ajo që është e rëndësishme pra trashëgimtari nuk mbetet pa pjesën e tij, edhe pse është përjashtuar nga trashëgimia. Kjo është citata e parë. Citata e dytë është kur ke ma problematike, kur personi detyrohet me heq dorë nga trashëgimia për shkak të faktorëve tjerë, që mund të ndodhë presioni familjar, nga presioni nga familja origjinës, ku dihet në rrethonat të cilat jetojmë na, faktorët historike në përgjithësi, tradita jonë e drejta zakonore deri vonë, ku konsiderohet nga gratë që me marr pasurinë nga vinë pra të origjinës, konsiderohet si diçka që mundet edhe me prish raportet me familjen e vet e gjëra të tilla, por edhe kjo ndikon që ato të heqin dorë nga trashëgimia. Në rastin e parë kur përjashtohet është ajo që mundet me realizu përmes gjykatës, e në rastin e dytë kur heq dorë vet nga trashëgimia, është situatë tjetër që pastaj i bën që ka heq dorë në mënyrë vullnetare. Por në rast se kjo ka heq dorë, që këtë është roli i gjykatës, por edhe i notarëve, sepse me ligjin për procedurën jo kontestimore, plotësim ndryshimi që është bën vitin 2018 është paraqë aty ku është gjykatë shtohet edhe fjala notar, që i bën që edhe notari merret me shqyrtimin e trashëgimisë. Që i bën që notari ka një rol këtë rast edhe gjykata, po pothuajse njëjtë kur shqyrton trashëgimin do të më pas kujdes. Pra është procedura kur shqyrtohet trashëgimia, bëhet shpallja publike 30 ditë në gazetën zyrtare ku gjithë personat që kanë drejt për trashëgu mund të paraqiten dhe të lajmërohen në seancën që komo mbajt para notarit ose gjykatës me qëllim shqyrtimi të trashëgimisë. Tash, nëse në realisht sipas ligjit plotësim ndryshimit edhe është bërë shumë mirë në dispozita aty që me rrit sigurinë në këtë aspektin e deklarimit për heqjen dorë nga trashëgimia, që notari ose gjyqtari me marrë seancë veçantë. Aty parashihet këtë deshta me pyet, a duhet me marrë me lajmëru personin këtë rast, po flas unë si vajzë, nëse nuk du me marrë pjesë në trashëgimin e prindit, me ardhe dhe me deklaru në gjykatë që unë në mënyrë vullnetare jam të e bo. Pikërisht, është e drejtë e saj ose ti apo do më paraqit të notari ose në gjykatë me dhënë deklarat, po nëse nuk paraqitet, nuk jep deklarat, atëherë i bën që ka pranuar trashëgimin, nuk mundesh më hu këtë drejt. Po në rast se paraqitet, atëherë do të më dhënë deklarat që deklarohet se pranon apo jo trashëgimin. Por ashtu siç ka thënë te kjo situatë kur është parapon një procedurë e veçantë përkatësisht seancë e veçantë për me incizu moment kur jepet deklarata
trashëgimin. Pse është bë kjo? Është bë me qëllim që mos gjatë dhënies deklaratës, po hetohen rrethona që kanë ndikuar që me lloj deklarate në ndikimin e fakturave të jashtëm që është presion i ndryshëm, forca jashtme, dhuna ose kërcënimi, atëherë noteri ka mundësi sipas së dispozite ligjore me njoftu prokurorin e shtetit me qëllim që të merren mosat më teme në raport me ato që kanë ndikuar që ky person ta hiq dorë nga trashëgimia. Por edhe diçka të kjo citat, ligji ka plotësim ndryshime, ka parapo në rastet kur me rrit siguri në raport me trashëgimtar të fëmijë. Fëmijëtor ka parapo plotësim ndryshime që nëse prindi hiq dorë nga trashëgimia, atëherë nëse fëmijët janë pasardhës, pro heqja dorë nuk vlen raport me fëmijët pa marrë pëlqimin e organit kujdestarisë, këtë rast kujdestar të krejt. Kjo është bë me qëllim që mos të abuzohet në këtë rast, sepse ai që heq dorë, pastaj heqja dorë vlen edhe për fëmijët, por mos me ardhur te kjo është kërkuar edhe leja e organit të kujdestarisë. A hasni raste të shpeshta të diskriminimit gjinor në çështjet e trashëgimisë edhe në çfarë forme paraqitet më së shumti? Pra, pikërisht ajo që thamë më herët, pra diskriminimi këtë ndodh pikërisht për shkak gjinisë, dhe ne kemi edhe kushtetutën edhe instrumentin ndërkombëtar, konventet që çështjen e barazisë gjinore e parashojnë si parem, dhe është obligim i shtetit që të kujdeset që të kemi barazi gjinore, sepse varësisht nga zhvillimi, nga kjo varet edhe çështja e zhvillimit të demokracisë në vend, edhe ne si gjykata kemi për obligim që të kujdesem për mos zbatuar ky parimi i barazisë gjinore. Dhe praktik këto rastet që cënohet kjo është kur përjashtohet nga trashëgimia ose mshefet si trashëgimtar, ose rastet kur detyrohet me heq dorë nga trashëgimia. Të çështjet trashëgimore, ndërsa te pasuria e përbashkët është pak më komplikuar si çështje, sepse pasuria e përbashkët ne e dim sipas ligjit për familjen është pasuri që krijohet gjatë jetës së përbashkët bashkëshortëve, por jo vetëm ekzistimi i martesës, por edhe bashkësia faktike, por edhe kur nuk janë të martuar formalisht, kanë jetu bashkë, aja që është kriju konsiderohet si pasuri e përbashkët. Edhe këtu kemi sfidë në praktikë sa i përket çështjes së ndarjes së kësaj pasurie. Çish mundet në këtë rast një çift të përmendet që edhe nëse nuk janë të martuar ligjërisht me dokumente, por kanë bashkëtuar, çish mundën ata me vërtetu që kanë qenë bashkë pjesëmarrës në atë trashëgimi që kanë kriju? Pra, pala që pretendon se ju ka shkelni e drejt, pra në këtë rast pretendon se ju ka cenu e drejta sa për këtë pasurisë përbashkët, e paraqet rastin në gjykatë. Pra ekziston mundësia me nda pasurinë e përbashkët edhe gjatë ekzistimit të martesës, por edhe pas ndarjes. Ata mund me bëhe me marrëveshje, por në rast se nuk ka marrëveshje, atëherë ndarja bëhet përmes gjykatës. Dhe pala që paraqet rastin i bën barra e provës që të paraqes prova ku esenciale çka është këtë raste nga praktika, sepse në fakt si gjykata kemi vërejtë që ka probleme në praktikë sa për këtë trajtimi të tyre raste, sepse kusht i parë është për me nda pasurinë e përbashkët është mu kriju pasuria. Nëse nuk është kriju, atëherë nuk ka çka munda. Edhe këta kemi definuar me disa vendime të gjykatës supreme, ku ka pas raste kur i kemi prish vendimet, në fakt i kemi ndryshuar dhe kemi refuzuar kërkesën sepse gjykatat kanë njoftë kompenzim, por nuk është kriju asgjë. Kushti i parë është më kriju, pastaj ajo ndarje të jetë ndarje e barabartë 50-50. Kështu është duke orientu praktika, edhe pse në aspektin e legjislacionit kemi problem pak të kjo pjesa e ndarjes pasurisë përbashkët, sa përket asaj se a do të jetë e barabartë apo do të vlerësohet sipas kontributit. E përmende legjislacionin, a mendoni që legjislacioni aktual për pronat dhe trashëgimin ofron zgjidhje të mjaftueshme dhe a mendoni që duhet të ketë ndoshta edhe shtim të formave të tjera që e përcaktojnë këtë gjë? Por realisht legjislacioni ekzistues është baza e mirë për vendosin lidhur me këto çështje, nuk ka vend edhe për përmirësime në çështje të caktuara, në këtë rast për shembull te ligji për familjen, që e thashë më herët, vitin 2018 kur është bë plotësim ndryshimi, u ka qëllimi pikërisht aty të ndërhyra që është bë sa i përket ndarjes pasurisë përbashkët. Ka qenë qëllimi që formulimi që është bë ka parapo që ndarja të jetë 50-50, por ndryshimi ligjor nuk e ka prek në tërësi ligjin dhe ka metë edhe një dispozit që e parashell kontributin. Pastaj kjo për gjykatat është në fakt kjo formë e rregullimit për gjykatat paraqet problem sepse
a do të shkojmë me 50-50 apo me kontributën, sepse janë dy situata ndryshme. Sa e di, kodi civil, me qenë se ende s'ka hinë fuqi, e ka para pa një formë tjetër dhe i bjen që nëse bashkëshortet nuk lidhen kontratë paraprakisht, atëherë momentin kur vjen situatë që do të më bën ndarja pasurisë përbashkët, keme kanë 50-50, po jo çështja e kontributit, sepse nëse morëm çështjen e kontributit, i bjen që me ardhë situata që mos me pas ndarje edhe 50-50. Por ne thash, me disa vendime të Gjykatës Supreme kemi orientu praktikën nga ajo që kontributi të jetë 50-50. Këto konteste janë kogja të komplikune për sistemin gjyqësor, sepse kemi shumë raste kur pasuria është regjistruar jo në emër të bashkëshortëve, por është në emër të prindit, njerëz të prind bashkëshortëve. Dhe pastaj është problem çështja e ndarjes, por kemi ligje edhe një mundësi, ligje jep mundësinë kur nuk ka mundësi mu bë ndarja me dhënë kontributin në kompenzim të holla. Por edhe këto raste që të thash fillim janë shumë rëndësi që përfaqësimi të jetë profesional nga ana avokatës, sepse gjyqtarët e kemë disa kufizime ligjore ne që nuk mundim me dalë jashtë kërkesës kur vendosëm për një rast. Pra ajo që është kërkuar nga pala, na do të me vendos, nuk mundem me vendos për diçka që nuk është kërkuar. Pastaj, kur kemi situata të tilla, kur e shohim ne në praktikë që nuk mundim me vendos, për shembull për me bën ndarjen në bazë mënyrë të barabartë, atëherë i bjen që mundim me vendos për kompenzim, po nëse nuk ka kërkesë për avokatit, atëherë kemi problem si gjykatë, pra është më rëndësi me pas përfaqësim të tillë që realisht edhe përballet gjykata me kërkesa alternative për m'ia bë më lehtë edhe. Në këtë kohë kur po flasim, cila ndoshta prej metodave zbatohet më shumë? A është kjo e ndarjes së pasurisë së barabartë apo palët preferojnë kompenzimin ndoshta? Kryesisht pra në praktikë kemi raste ku bëhet ndarja e barabartë, për shembull në dytën e banesës, shtëpisë, palishmërive kështu, po në raste të caktuara kur e shohin që ka kalu për shembull pasuria në emër një personi tjetër, atëherë kërkohet edhe kompenzim. Një çështje tjetër është që në praktikë ngatrohen dy konceptet që është pasuria e përbashkët edhe trashëgimia. Kur ka raste kur kërkohet edhe trashëgimia edhe pasuria e përbashkët. Pra këto janë dy koncepte, institute që konkurrojnë njëra me tjetrën. Për shembull, bashkëshortja mundet në pasuri që është mos trashëgimore, për shembull nëse ka vdek bashkëshorti, pasuria e tij ka lënë tek bashkëshortja dhe fëmijët. Po. Dhe kjo ndahet në mënyrë të barabartë, sipas ligjit. Por bashkëshortja mundet që të pasurinë me kërku pjesën e vet që është nga kontributi. Po në praktikë rrallë ndodh që e bëhet kjo. Dhe mundet pjesën që takon nga pasuria e përbashkët me marr për vete, ndërsa pjesa tjetër që mbetet ndahet mes tjerëve në mënyrë të barabartë. Pra i bjen që bashkëshortja mundet me marrë edhe pjesën e vet si kontribut, por edhe pjesën tjetër si mos trashëgimore. Zotri Leku, nga pozicioni juaj si gjyqtar, ndoshta cilat janë ato masat konkrete që do të ndihmonin në rritjen e efikasitetit të trajtimit të këtyre lëndeve? Po, pyetje shumë me vend. Kemi sfida si sistem gjyqësor, përveç asaj që thash, numri i madh lëndëve të natyrave të tjera, që pastaj drejt për drejt ndikon edhe në zvarritjen e këtyre rasteve, është çështja edhe e mbështetjes nga qeveria për sistemin gjyqësor. Na dim që ndarja e buxhetit nga qeveria është e ulët, pra është ndikon 1% buxhetit total, dhe është kjo shumë e ulët në raport me nevojat e sistemit gjyqësor. Pra, kjo bën që nëse s'kemi buxhet, ne kemi problem me operu, sepse s'kemi staf mjaftueshëm, e dihet një nga ata që i ndihmojnë më shumë të gjyqtarët në punën e tij është edhe bashkëpunëtori. Na kur vizitojmë vende ndryshme shohim që gjyqtarët kanë zyrtar ligjor ose bashkëpunëtor deri në 2 ose më shumë, ndërsa tek ne është përmirësu disi kjo situatë, por prap kemi probleme, pra kemi raste kur ne bashkëpunëtor punojmë me 2 gjyqtarë më tepër. Pra edhe kjo është sfidë. Po çështja tjetër është çështja edhe fakt është ndiku Këshilli Gjyqësor me politika kohëve të fundit ka ndryshuar gjendja për të mirë, edhe përveç strategjive ka edhe çështjen e inkuadrimit të gjyqtarëve të ri sistem gjyqësor. Pra është një numër i madh të gjyqtarëve, pastaj çështja e
aftësimit tyre në Akademinë e Drejtësisë dhe hapa tjerë që pastaj këto ndikojnë drejt për drejt edhe në efikasitetin po kontribut në këtë aspekt jep edhe Gjykata Supreme, siç e thash përmes mendimeve juridike, qëndrime parimore dhe udhëzuesve, krejt këtu me qëllim që gjykatave shkallës parë, shkallës dytë t'i japet mundësia që të kenë një qasje ma të lehtë se për këtë trajtimit tyre çështje punësore. Pra, sipas jush, cili duhet të jetë roli i gjyqtarëve që të parandalojnë diskriminimin sa i përket konteksteve punësore edhe trashëgimore? Pra, tash gjyqtarët sigurisht që kanë shumë të rëndësishëm përveç trajtimit barabar në proces, pra kanë obligim edhe me kod etike se kemi që një shkelje disiplinore nëse nuk trajtohen palët në mënyrë të barabartë. Është edhe çështja e qasjes, pra trajtimit barabartë përveç procesit është edhe kemi kujdes për shembull nëse marrim çështje trashëgimore, dhënia e deklaratës për heqjen dur trashëgimia apo bëhet me hetuni fashorme sa apo bëhet në ndikimin e fakturave të jashtë kanusit së forma tjera, këtë me qëllim që të vinë situata që mos kemi ndarje të tillë përkatësisht realizimi i drejtës një personit të varet nga ajo që mos të jetë i barabartë në një situatë pra në raport me personin tjetër. Zotri Leku, për fund, cili kish me qenë mesazhi juaj për krejt ata qytetarë që ndoshta aktualisht janë duke u përballë me një problem tillë dhe kanë hezitim që të vinë edhe të kërkojnë ndihmë, qoftë në Gjykatën Supreme, qoftë në gjykatat e tjera? Pra, mesazhi im është që besoni në sistemin gjyqësor, ne jemi aty për juve dhe do të bëjmë gjitha përpjekjet që me realizu drejtat qytetarët, për të cilat edhe i adresohen gjykatave. Unë ju falenderoj shumë për kohën, ju dëshiroj shumë suksese gjatë vitit të ardhshëm edhe shëndet. Faleminderit shumë për mundësinë, ishte kënaqësi. Shikues të dashur, ishte ky epizodi i fundit të podcastit për të drejtat punësore këtu në Telegrafi e ne shihemi vitin e ardhshëm me projekte të reja. Mirëmbëjtje.